Gjashtë arreste me burg dhe dy arreste shtëpie ka kërkuar përkuria tiranës për të arrestuar i që shisnin vare në tufin, me styre dhe drejtorin e varezave Eliodor Ndini. Organi akuzës kërkon arrest me burg për Ndinin dhe tre sekser, ndërsa një tjetër ndodhet në kërkim, një ndërtuës dhe një tjetër që ndodhet po ashtu në kërkim, me akuzat e korupcionit në dikimit të paliqëm dhe shpërdorim dhe tyre. Në dosjen hetimore të përgoris, bardhen edhe detajet e rënda për mënyrën se si funksionon skema koruptive, përfshire dhe zyrtareve të bashkisë të tiranës. Në 30 maj të vitit 2022, shtetës jam me ka kalzua në polici se para tre vite shka qene interesuar për dy vare, një për vete dhe një për bashkëshortin e saj. Ajo të regon është takuar me sekserin Bujar Lica, shofer në varezat e tufinës. Bujari ka thënë se njithë një përgjegjës të varezave dhe bashkë me të do të flisnin për të gjetur vendet. E moshuara bashkë me bashkëshortin, Adin dhe sekserin janë takuar të kvarezat. Adi ka të reguar dy vare të vjetër dhe i ka thënë se kanë kufo bronda se do t'i hishte dhe t'i fuste në vendet murale. Në muajnë djetor të 2019 të pasi me dihaja ka marrë shpërblimin e vitit të ri dhe me kursime që i kishte grumbulluar, i ka plëcuar 500.000 lekët që i ka kërkuar adi me bujarin dhe ja ka dërzuar këti të fundit pikerisht në makinen e ti. Por pavarësisht kësaj pagese, shoferi i këtyrë në sekser nuk e kam bajtur fjallën dhe për këtë e moshuara edhe e kalzoj. Hetimet kanë njësur fillimish nga sektori ekonomik në policinë e tiranës, ku disa oficer kanë kryer një sërve e primësh, dërsa prokurori Bledar Valikaj ka autorizuar policinë të kryer përgjime telefonike dhe ambientale. Në dosje flitet edhe për drejtorin e Leodor Ndini, i cili është kapur duke marë para. Kjo episod është trajtuar duke futur një agent policie i cili është kamufluar si banori tiranës, i cili ka inskenuar vdekje e një të afrëmi jashtë Qipriz dhe i duhe një vend për prejene ti në Tufin. Ndini takohet me të dhe e siguron se do t'i gjende një vend të mirë, ndërsa si shpërblim duheshin 800.000 lek të vjetra. Por korupcioni me hapsirat e të ufinës nuk ishte i vetmi me të cilin meri grupi i të arrestuarve. Ata ndikonin edhe në segmentet të tjera, ku për 2 milion lek mund të siguroni një leje dërtimi në bashkin e tiranës, për të dëmtuarit nga tërmeti. Rast tjetër është në dzirja e certifikatave të pronsis pra zyrës a agjensis shtetërore të kadastrës, përfitimin e certifikatave të vaksinimit COVID-19, Sigur personat përfituës ishin vaksinuar kundrejt pagesës në vlerë 300.000 lek të vjetra. Gjithashtu dini në dinin dhe mundëson dhe nëzire në kredi së but pranë bashkisë të tiranës.